Tata non tuin. Ne se njua. Sniper gëtë. Donë, donë. Bëlla ditë është më gjimë, më damë. Me eksë më gjimë. Këtë redër të vëllë. A, justo. Këllë abë nërë. Mërë pakër, kami. Këllë pijgjë. Kërë pijgjë? Kërë pijgjë. Kërë pijgjën? Pijgjë sërë hitë nga më fejtë. Long healer. Incoming. Dame. Ayun, kita ko na. Sa akin. May gas pa yan? Saya ako dyan. Sa tawid? Mustak. Puro sabog ah. Eh, kaya yan. Burst ko na lang. Sa likod niyo? Oh, lumipat nga siya.
Wenn ich 50. Miller gaba. Come beside. Go yo. Ayo pa magbike. Kita ka? Ay na yung pink house. Tapon tiger. Kita ko na isa. Nasa wall yung isa, nasa blue house. Nasa rooftop na siya. Tumalon? Ah, hindi. Ano ba rin? Low na yan, low na yan. Last hit, last hit. Patay na. May close ata. Ring drop na naman. Ito nga. Harap ko. Sa may bato. Ito na kampe. GG.